4 vite më parë do të shpallej kampion Ballkani në mundje. Por brigadi një viti Eric Glenn Prizreni debutoi në ndeshjet profesioniste të MMA. Ai la Shqiprin për të stërvitur në Austri, atje ku ka gjetur edhe mundësin për të ndeshur në kafaz. Nuk kanë qenë kushtet e duara për të vazhduar sportin e mundjes, sepse duhet shumë përkushtim, shumë mbështetje nga shteti, duhet suporti duhur për të arritur aty ku ne flasim për atë që ka ndërrim. Kur futesh në kafaz, çfarë mendon edhe kur mbyllet dera, domethënë, edhe nis ndeshja? Ato që shohin nga jashtë kanë më shumë emocion se unë. Unë kur hyn më në mendoj, domethënë, ose do është një shprehje vrit ose do vritesh. Kështu e marr. Kështu që unë hyj me synimin që do fitoj edhe nuk domethënë kundërshtarin që është përpara mi e shoh si pengesë, nuk e shoh si kundërshtar. Luftëtari 25 vjeçar tregon për Report TV se si e përjeton familja e tij kur ndeshet. Mami nuk e preferon shumë, nuk e ka qef. Domethënë vetëm thot më lajmëron si shkoi ndeshja në fund. Fitores e umje, se nuk du t'a shohë neve. Nuk i pëlqen ky sport, i dhunshëm, le të themi. Pasaj, babi e ka qef, më ka ndjekur në disa ndeshje, e ka qef. Vllai im është support shumë i madh për mua, të dy vëllezrit. Ëndra e madhe e Eric Glenn Prizrenit është të ndeshet në sportin e UFC-s, kategorisë më të lartë të ndeshjeve në kafaz. Besoj se shumë shpejt do të jem në UFC. Domethënë, ideja ime, plani im është që mbas 2 ose 3 vjetësh ta kemë realizuar këtë dëshirë, këtë ëndër për vete, për familjen dhe për të gjithë shqiptarët. Kushdo që e njeh sado pak Eric Glentin dhe sportin e UFC-s, në mendje i vjen direkt ngjashmi i tij në këtë sport. Çdo njeri që më ka parë në rrugë, edhe rastësisht ose rastësisht, më kanë ngjësuar, më ka bive, më ka thënë që ngjan shumë, edhe te stëvitja po ashtu. I kam ndjekur çdo ndeshje të Khabibit, domethënë e kam pas si idhull.